me folur e vitit të fundit, uji me limon ndihmon për të qenë të shëndetshëm, me mjavlera të dobishme, ndihmon në mbajtje në kontroll të peshës, e bën lëkurën të bukur, jep energji dhe detoksifikon trupin. A i njini të gjithë vlerat e kësaj pije kaq të thjesht? Një gest i thjesht, i shpejt dhe i shëndetshëm, një ritual tani për miliona njerëz në mbar botën. Pirja e gjysmë lëng limoni në stomak bosh, në ujë të vakët sapo të ngriheni nga krevati, është një kurë e bukurisë dhe shëndetit. Kush akoma nuk e ka provuar, mund të binden për vlerat e saj të dobishme, pasi specialistët e përkufizojnë atë si një dush i të rëndësishëm, pasi kjo pije është në gjendje të pastrojë trupin ton nga brenda. Ndihmon sistemin imunitar. Fal vitaminës C që largon viruset dhe bakteret, ndihmon në parandalimin e virozave sezonale duke forcuar sistemin imunitar. Pastron në mënyrë natyrale mëlçin. Kjo pije ndihmon mëlçin ton në detyrën e vështirë të azgjesimit të mbetjeve dhe toksinave pasi stimulon prodhimin e urinës dhe përmirëson punën e enzimave në trupin ton. Ribalancon pH-in. Acidi citrik i gjendur në limon kur metabolizohet, bëhet alkalik dhe kontribuon në uljen e niveleve të aciditetit të trupit, duke ribalancuar pH-in e saj. Hidraton në brendësi. Lëngu i limonit të mëngjes hidraton organizmin në brendësi, ndihmon në riintegrimin e lëngjeve të humbura, duke dhënë energji të re. Ndihmon në tretje dhe lufton konstipacionin. Lejon mëlçin dhe fshikzën e tëmthit të funksionojnë më mirë, eliminon injen dhe stimulon tretjen e lëvizjet e zorrëve. Ndihmon në mbajtjen e peshës në kontroll. Merite pektinës që përmban limoni fibrat e të cilit ndihmojnë në kontrollimin e urisë. Shumë studime kanë treguar gjithashtu se si ata që konsumojnë vitamin C janë më pak subjekti rritjes së peshës. Kombinimi i zakonit të mirë të ujit dhe limonit në mëngjes me një dietë e ekuilibruar dhe lëvizje fizike është një siguri e mirë për suksesin e një programi dobësimi. Kur nuk duhet të përdorur uji me limon? Edhe kjo pije natyrale ka kundërndikimet e saj. Përdorimi me afat të gjatë i limonit mund të dëmtojë smaltin e dhëmbëve. Ndaj për ta evituar këtë ju këshillojmë të pini me anë të një pipi dhe pastaj shpëlani gojën me pak ujë të freskët. Gjithashtu kujdes ku zhvuan nga gastriti, për ta pija nuk rekomandohet. Në një gotë të madhe ujë të temperaturës naturale ose të vakur akoma më mirë, shtrydhni një gjysmë limoni ose një limon të plot, nëse ai nuk është shumë i thartë. Për ata që nuk e duan shumë shijen acide të limonit, këshillohet shtimi një luke të vogël mjalt. Pija duhet të pihet në mëngjes, sapo çoheni nga gjumi, me stomak bosh. Këshillohet që mëngjesi të konsumohet 30 minuta më pas, në mënyrë që trupi të ketë përfituar të gjithë vlerat ushqyese.